Jemi në Akademinë Marubi, jo pa qëllim, me Gilles de Rapert, etnolog, njohës shumë i mirë i Shqipërisë. Me rastin e një konferencë shkencore që u zhvilluar javën e kaluar në Tiranë, Gilles i solli një vështrim mbi fotografinë shqiptare pas epokës së artë. Dhe ne do të ndalemi te kjo temë me Gilles de Rapert, kërkues shkencor në Institutin e Etnologjisë mesdhetare të krahasuar në Aix-en-Provence. Ne do donim të dinim se si ka qenë takimi juaj I parë me fotografinë. Alors, ma première rencontre avec la photographie albanaise, je pense elle s'est faite. Takimi im I parë me fotografinë shqiptare pa folur këtu për emra të mëdhenj, po për ato që e quajmë foto familjare, pra foto të thjeshta të fëmijëve nga jeta e përditshme, ndodhi gjatë qëndrimit tim si etnolog në këto familje. Më interesonin historitë, temat e raporteve familjare dhe të albumeve familjare, që u shërbenin bashkëbisedimeve të mia me këto familje. Qu'on trouvait dans les familles. Dhe ishte kur? C'était dans les années 1995. Në vitin 1995-96 dhe më vonë, ndodhi që interesi im për fotografinë të rritej, jo vetëm si ndihmës për bashkëbisedimet etnografike, por edhe për historitë e epokës si ato Bartnin. Në fund të viteve të 80 dhe me mua ndodhi si me shumë francez, që njohin e parë me Shqipërinë e patën nëpërmjet veprës së Ismail Kadares. Studimi juaj, ose shumë pak prej asaj që ne dëgjuam dhe në konferencën shkencore, trajton fillimet e fotografisë në epokën pas vitit 45 dhe raportet që krijon shteti me fotografinë zyrtare dhe me fotografët. Cilët kanë qenë fotografët e kësaj periudhe dhe si operonin ata? Alors, contrairement à ce qu'on imagine sur la période, sur la photographie à cette période-là, ndryshe nga që mund të imagjinohet, fotografia e saj periudhe në vitet e para të pas luftës, janë disa fotograf privat që kanë aktivitet. Në Tiranë për shembull ishte Mehmet Kalfa, Vasile Jani Ristani. Pra janë njerëzit të cilët në vazhdim do të marrin drejtime të ndryshme, por që ende I kishin studiot private. E njëjta gjë vlen edhe për fotografët në qytetet e tjera të Shqipërisë. Mais qui ont encore des studios privés à Tirana. Et la même chose est vraie pour les autres villes d'Albanie. Si ndodhi ky kapërcim nga studiot private të këtyre fotografëve tek qenia atyre nën tutelën e shtetit? C'est un processus qui është një proces në dekada që prej studiove të para publike, ato që I quajmë kooperativat e artizanatit që u krijuan në vitet të 46-47, paralel dhe konkurrente me studiot private, e që në rrjedhën e kohës këto vetëm shtohen derisa në vitet 50 I gjen kudo. Collectivisé ou étatisé, même si pra në fillim të viteve 60 mund të themi se kemi arritur shtetëzimin apo kolektivizimin e këtij zanati, sado që disa studio private do të kenë jetë deri më 1969-ën, me transformimin e kooperativave të artizanatit në ndërmarrje të riparim shërbimit, gjë që shënon shtetëzimin e plotë të profesionit të fotografit. L'étatisation complète de la profession. Si ka qenë ky proces? Në fakt, dhe si reflektohet në vetë fotografinë? Alors, je pense que comme dans les autres secteurs Ashtu si në sektor të tjerë të jetës që u shtetëzuan, po them se edhe këtu ka pasur vështirësi, rezistencë ka pasur, shtrëngesa po. Si reflektohet kjo në fotografi? Nuk reflektohet në mënyrë brutale sepse bëhet fjalë për fotograf me përvojë që fillimisht e ruajnë mënyrën e të punuarit, të njëjtat mjete materiale. Dhe vetëm me brezin e ri të fotografëve që natyrisht kanë tjetër formim, edhe për faktin që mungojnë mjetet e reja dhe teknika rri në vend, ndodh ajo që nuk do ta quaja rënje cilësisë, por sigurisht ndryshimet janë të dukshme. Është po aq ndikimi I ideologjisë, I moralit të epokës, për shkak se disa teknika, disa metoda të kundushtrimit si clair obscur, profili bus që përdorej shumë deri në vitet 50 në fotografinë e studiove private, trashëgimi që në fotografi njihet si piktorializëm. Këto pra po zhdukeshin. Ça disparaît. Donc les poses deviennent beaucoup plus normatives. Pozat standarde, portretet me fare pak buzëqeshje janë pjesë e këtyre ndryshimeve që them se ndodhin drejt për drejt për shkak të kolektivizimit. Je pense directement de la collectivisation et de l'étatisation. Teknika hyrja fotografisë me ngjyra në 57-ën është gjithashtu një nga elementët që ju përmendët. Çfarë ndryshon kjo, çfarë sjell fotografinë shqiptare? Më falni, përmendët fotot e para me ngjyra kanë qenë të diktatorit? Alors, non.
Pas tout à fait. Alors, en fait, d'après ce qu'on sait, Jo. Me Aj Sadim, fotot e para me ngjyra, pra në film me ngjyra, janë realizuar në vitin 1957 nga Jani Ristani, që aso kohë ishte fotografi në Ministrinë e Ndërtimit. Ai ka bërë këto foto me rastin e vizitës së Ho Chi Minhit në Shqipëri. Il a fait ces photos à l'occasion de l'arrivée de Ho Chi Minh en Albanie. Është e vërtet që një vit më vonë në 1958 kemi gjurmë të fotografisë me ngjyra të Enver Hoxhës, të cilat do të botoheshin pas vdekjes, nga truproja i tij Sulo Gradeci, dhe ato foto, gjithnjë me Aj Sadim, nuk janë zhvilluar në Shqipëri. Ce qu'on sait n'était pas développé en Albanie. Revista Ylli, që gjithashtu ka qenë një nga objektet tuaja të studimit në vitet e fundit, ka një rol shumë të madh në këtë drejtim. Rëndësinë që kushton fotografisë me ngjyra, por edhe zhanreve të fotografisë artistike, fotografisë reportazhit, të dokumentaristikës, edhe pak poezi në fotografi, më thënë sjell kjo revistë. Si u ta komentonit në fakt rolin e Yllit? Le rôle de Ylli, il est Është mjaft I gjerë roli I Yllit për fotografinë, sepse nga njëra anë revista ka shërbyer si vitrinë për fotografinë shqiptare të asaj kohe. Edhe pse për një kohë të gjatë ka pasur vetëm një fotoreporter, Petrit Kumi, revista ka botuar foto të fotografëve të tjerë. Petrit Kumi, la revue publiait des photographies d'autres. Deri në fund të 60-s, Ylli ka luajtur një rol në nxitjen e fotografisë amatore. Për çdo vit organizonte konkurs të hapur për profesionistë dhe amatorë, kishte një rubrikë këshillash për amatorët e tjerë. Dhe pastaj në mënyrën më të drejtë në vitet 70-80, Ylli boton disa artikuj për historinë e fotografisë shqiptare, për shembull për fotot e para të Marubit, që u rishfaqen atë kohë. Botoi në vazhdim të tjerë artikuj të karakterit historik për fotografët të paraluftës. Sur d'autres photographes d'avant la guerre. Kur është fjala e teknika e ngjyrave, ju përmendni rolin simbolik veçanërisht të dy ngjyrave, kuq dhe blu. Oui. Alors ça le rôle de symbole de la couleur. Ngjyrat shfaqet tek Ylli përpara se të mbërritë teknika e filmit me ngjyra. Fotot e para me ngjyra vinë në një revistë në fund të vitit 66, fillimi I 67-s. Para kësaj date, tek Ylli, fotot janë bardhëzi të ngjyrosura nga piktorë, që nga kjo kohë në vazhdim, dy janë ngjyrat që dominojnë. Bluja e qiellit, sidomos, dhe e kuqja. E kuqja e flamurit dhe kombinimet e të kuqes me blun në kompozime. Interesant është fakti që pasi kishte mbërritur fotografia me ngjyra, ekziston akoma praktika e retushimit me ngjyrë të kuqe për të nxjerrë në pa atë që duhet të ishte dhe duhet të dukej e kuqe. Praktikohej gjithashtu zëvendësimi I reve në qiell me një sfond blu. Du fond du ciel, s'il y a des nuages, on le remplace par un fond bleu. Gilles, ju keni ndeshur në gjithë të kërkim tuajin një gjuhë të fshehur në fotografinë shqiptare, ajo që zakonisht e quajnë dhe në arte ku ekzistojnë sistemet autoritare, gjuhë e Ezopit, dhe një gjuhë që mund t'i shpëtojë censurës apo të komunikojë diçka më shumë në kushtet e kontrollit. Disons, si on en reste à la... Po të përmbahemi atyre fotove që janë botuar, jo. Kjo gjuhë nuk ekziston, ose është një gjuhë e vënuar në fund të viteve të 10, kur ka përpjekje për të përcjellë diçka përtej mesazhit politik e ideologjik të regjimit. Pra, para kësaj periudhe, jo, nuk ekzistojnë foto të kësaj natyre. Tek Ylli ka një vend për fotografinë artistike pa një mesazh politik direkt, por asgjë më shumë se kaq. C'est pas possible de dire ça. Përmendet që në fillim që fotot familjare të familjeve shqiptare kanë qenë një shtys për të hyrë këtij kërkimi. Fotografia amatore, cili është peizazhi I saj pas gjithë kësaj fotografisë zyrtare? Alors, lorsqu'on a commencé cette... Kur e nisëm këtë kërkim me Anouk Dyro, na kishin thënë se nuk ekzistonte fotografia amatore, se nuk ekzistonin aparatet në duart e njerëzve. Fakti pa vërtet, sepse fotografia amatore nuk ishte ndaluar. Siç e përmendëm, Ylli kishte një rubrik ku nxiste fotografinë amatore. Në fund të viteve 50, shtëpitë e pionerit bënin kurse fotografie për fëmijë dhe të rinj. Certaines maisons des pionniers offraient des cours de photographie aux enfants, aux jeunes.
Për gjatë viteve 60 aparatet fotografik i gjehen në qarkullim falë studentëve në ish Bashkimin Sovjetik ose vende të tjera, të cilët ktheheshin në shtëpi me një aparat. Në dyqane gjithashtu kishte aparate. Pas kësaj dekade, kushtet për fotografin amatore nuk janë më një lloj. Aparatet, filmat bëhen më të rrallë për arsye ekonomike sa edhe ideologjike. Et puis aussi idéologique, d'un contrôle idéologique plus accentué. Fotografia si një nga mjetet e gjithë mjeteve të tjera të komunikimit masiv, radio, televizioni, shtypi, që shërbenin propagandës, një nga qëllimet e saj kishte dhe shmangjen e jetës së përditshme të njerëzve. Arrim fotografitë amatore, të japim pikër këtë gjë që i mungon. Alors oui, et c'est pour ça que c'est une source très très. Kjo është arsyeja pse ato janë për ne burime mjaft të rëndësishme informacioni. Me interes është të theksojmë se në krye të viteve 50 ka një hop të fotografisë amatore. Është një mjet bashkëkohor mjaft popullor në vende të tjera të Europës. Fotografia amatore i jep më shumë vend familjes dhe sidomos fëmijëve. Fëmijët në situata shumë të zakonshme. Kështu që në albumet e familjeve shqiptare që kishin një aparat fotografik, bërim se këto janë foto me shumë ngjashmëri si në vendet e tjera. Des photos qui ressemblent beaucoup à ce qu'on peut trouver ailleurs finalement. Të marrim rast për të përmendur këtu një nga temat tuaja që keni prekur mbi fotografinë, fotografia e pasaportës. D'abord, disons cette découverte d'une pellicule. Ky zbulim i vitit 1948 i takon fotografit Filip Vito nga Gjirokastra. Ishte një moment mjaft i fortë në fillimet e kërkimit ton. Dhe ne jemi shumë i njohës djalit të Filip Vitos, Viktor Vitos, i cili na dha këtë film. Është veçanërisht me interes sepse na tregon fillimet e para fare të regjimit në shfrytëzimin e fotografisë dhe të fotografëve, me qëllimin e kontrollit mbi popullatën, siç e tregojnë fotografitë për letërnjoftimet e vitit 1948. L'utilisation de la photographie et des photographes dans un but de. Fotografët e angazhuar janë akoma në aktivitet privat, por që marrin orientime dhe urdhra për të shkuar nëpër fshatra dhe për të fotografuar banorët. Një njëjti fenomen ndodh në vende të tjera pas luftës së dytë botërore. Është një rregull i përgjithshëm për dokumentet e identitetit. Kemi të bëjmë me një lloj fotografie që është shumë e kodifikuar. Subjekti është i ulur në një stol, në një farë distance, vështrimi duhet të jetë ballor, sigurisht pa buzëqeshur. Flokët janë pavel, ndërkohë që në ato kohë një gjë e tillë mund të sillte probleme edhe në fshatrat e Shqipërisë. Gratë ishin kryesisht kokë mbuluara me nga një shall. Pra, fotografia e letërnjoftimit i përgjigjej një kodi që kishte hyrë në historinë e fotografisë që në shekullin e 19e. Kjo intervista jonë duket pak paradoksale, sepse unë jam një shqiptare që intervistoj një francez për fotografinë shqiptare. Si e keni gjetur fushën e studimeve në fakt, nga vendasit, nga shqiptarët? Très peu, malheureusement. Për fat të keq, me shumë pak studime. Ne e nisëm këtë kërkim kur sapo kishte dalë në qarkullim libri i Qerim Brionit Fotografia shqiptare, që na ka ndihmuar shumë për të shkuar më tej në punën tonë. Por duhet thënë se për periudhën që ne interesoheshim, periudhën komuniste, ka shumë pak gjëra krahasuar me periudhën e epokës së artë të fotografisë shqiptare, që është shumë herë më e njohur dhe më e studiuar. Nga ana tjetër ka qenë kjo mungesë interesi për foton në epokën komuniste që e ka nxitur më shumë vëmendjen tonë. La photographie d'époque communiste qui a fait naître notre intérêt à nous. Dhe rezultati do të jetë një libër? Bien sûr. Un livre donc qui. Pa dyshim. Një libër që shpresoj shumë të dalë vitin e ardhshëm dhe që ndalet më së shumti në mënyrën e organizimit dhe në historinë e prodhimit të fotografisë, në metodën e të punuarit, në modelet të përdorura dhe në përshtatin e këtyre lloj organizimesh. On réagit à cette organisation. Udhëtimet në Elbasan dhe në Librazh kanë lidhje me temën? Bien sûr. Donc même si Natyrisht, edhe pse qendra e fotografisë ishte Tirana me institucionet e saj, ne kërkojmë si ka ndodhur në qytetet e tjera, por edhe në qyteza e fshatra. Kjo është arsyeja pse kam shkuar në Bilisht, në Librazh, me qëllim për të gjetur fotograf që kanë punuar para vitit 1990, qoftë për institucionet apo për studiot publike. Soit pour des institutions, soit dans des studios publics. Faleminderit. Merci beaucoup.